Tarë duhe foja dhe për kolegë. Janë për mi 20 vite pjesë e sjellës muzikore, këtu që ka normalisht puna me kolegët e pashmangshme. Sa kanë ndryshuar ashta marrëdhëniet e mes artistave, si do më të rovenes në raport me kolegët, pri fillimit dhe e tash? Po, a di si ne në fillimet kanë qenë shumë të lidhura ngushtë me estradën, sepse ne shkonim në për koncerte, udhëtonim bashkë, kanë qenë disa koncerte që bëheshin në diaspor, kur ne një autobus për shumë kemi qenë shumë këngëtar bashkë. Ishin shumë të ngushta me shumë artist dhe të Kosovës edhe të Shqipërisë. Unë kam bajtur gjithmonë, unë jam nga natyra një person që afrohem me njerëzit, më pëlqen socializimi, më pëlqen të rrim me njerëzit. Po tani nuk janë të gjithë tipat njëjtë, domethënë dikush është pak më i mbyllur, domethënë nuk është aq i hapur sa unë, edhe tani unë e vrej nëse dikush që më afrohet në të njëjtën mënyrë si unë i afrohem, atëherë dhe unë e vazhdoj këtë miqësi, po ndërkohë që e shoh që për shumë ka pak skepticizëm, ka pak mbyllje, edhe ndodha ajo gjë në shumë, varet nga tipet e njerëzve. A ka sot shoqëri në showbiz? Po si jo, po dhe me thë nuk mund ta mohosh dot, sepse ne jemi qenie njerëzore, me thënë edhe unë mendoj që ka shoqëri, unë vetë, a dim se unë nuk kam pasur dikën që, kur më thonë, po këngë dhe kënë shumë mikesh, ose mikë në estradë, unë i dhe unë i kam të gjithë në raportet njëjta, kam me dikën, shkojnë më shumë, me dikën më pak, po e kam pas motrën time, dhe kur ke një njeri gjithmonë pranë vetës, që e ke shoqe, motër, më thënë, në gjitha kuptimet, atër ndoshta dhe nuk është që me pa tjetër me shëndru, po ne gjithmonë i kemi taku njerëzit dyshe, kur dhe e gjithmonë me Elin, thëshim, ne kemi shoqërinë e përbashkët, për shumë, edhe në estradë. A kome dikën që të nuk fletë? Unë për vete, jam një njëri që ta shpjegova, nëse unë silem grot, e presë edhe atë, po ta një varet nga tipi, mëse ka njerës që me zikë të mirë mëgjes. Jo, ndërta për flasë që kini pas një raport dhe që është prish në këta rrugës. Jo, nuk di të cekë, se unë nuk zije me personat. Më thënë, unë di të jem shumë... Ata njerës që më kanë bërë keqë, dhe unë i kam zirë publikisht, përshëmë dhe atër e ka qënë kënga magjike, që më kanë vlerësuar me zero pik, po prapë se prapë nuk është që unë jam, si thua, hatër mbetur në atë kuptimin, hatër mbetur kam qenë dhe kam shprehur atëherë, për shembull, ka qenë këngëtarja El Hajda Dani, sepse më ka puthur mbrapa skenë, ka thënë, wow, çfarë interpretimi, dhe tani më ka votu zero pikë. Do të thënë, në këtë rast vetëm unë kam qenë që e detyruar nga ana ime brëndshme të shprehesha. Dhe jo për t'u hakmarrë, po thjesht për të treguar hipokrizinë e dikujt. Kjo s'do më thënë që është, janë të gjithë kështu. Më thënë, po është kjo puna e këngës magjike, për shumë unë edhe atë vite shpreha që kur këngëtarët detyrohen të votojnë njëri tjetrin, atëherë është nuk ka shumë sens. Sepse në asnjë vend të botës, ti je një produkt privat, në momentin që ti del në skenë dhe ti tani duhet votosh produktin tjetër privat, në asnjë lloj arsyeje Coca-Cola nuk mund ta votoj dot Pepsin. Do të thotë nëse e marrim kështu si produkte, sepse edhe muzika dhe ne pavarësisht jemi artist, po çdo produkt i ynë shitet në një treg dhe jemi aty, do të thonë. Kjo nuk duhet ne të vlerësojmë njëri tjetrin, aty duhet të ketë. Dhe tani më duket se e kanë heshur këtë formë votimi, nuk e kanë parë që... Po ishte në vitin e kaluar, kanë qenë, dhe më thënë, dhe votat të jurisë, dhe më thënë, u mundun pak me zhvilluse, shumë pa sens, dhe më thënë, më duket, më gjithë më shduk pa sens. E lëmë të asë dhe që nuk je personar ta që ka ca fyte, që zihesh, kështu, po ke pas eksperienca dhe tithuna me fanca, që anë dohë dhe me armë, që atë kanë... O, me armë, po, e, po ta shtani, shi, ka disa... Në Suedinë të nuk ga bëjtë. Në Suedinë, po, kemi qenë një koncert me Afrimin, me Eminën, vite për para, e mbaj mendë si tani. Ka qenë një djala i ishte me origjini Shqipërisë, dhe me thënë, dhe ka ardhur aty, a më kishë përndjek mua, a thjesht ka qëlluar aty si rastësisht dhe pastaj donë të të vinte të dilte me mua dhe kur ka ardhur më forcoj me zorë, më thëmë kapi krahun në mbrapa skenë aty që po rrinim dhe donë të me pa tjetër ishte i dehur apo në efektin e narkotikve, zdi qa kish marra ideali dhe unë i thash që erdhen ato bodyguardet u afruan ata suedezët, ata zdin ata të përshojnë që prek ti dikon artistin nuk ka aty vind me i herë ndërhyn,
Edhe ai u rikthye, iku për momentin, tani u rikthye me armë, fati im edhe unë me Eminën ishim brenda, afrimi ishte më duke tuknu në atë moment, ne ishim te pjesa e dhomave, edhe ishim fut bashkë me Elisën, isha dhe me motrën. Dhe ai tani filloi duke shar me të madhe, kështu me çarave, ju Kosovar, kështu ai. Ishte i dheur, ishte... Dhe e kanë marrë këta dhe unë dëgjoja ca thyrje kërbishte i thevin e pasaj, dhe më thonë diçka urrahe, urra mire. A ka pa në incident tjetër për të kësajnë arta me publiko, me fansat, që... Po ka pasur gjora ekseset tila, për shumë normal, normal. Shiko, tikush kur është në efektin e alkoholit ose të muzikës, të më thanë, diçka aty në dizen gjakrat, e kupton se nuk është bash, më mërë mendja që aji person është bërë pishmot, nesë më ka thonë pse une bonat veprim, ose nuk më mërë mendja që ka qenë normal kër e ka bëhat veprim, e dit.